Mam trochę już sobie biskota od masa. Czy to dopsałeś? Aj, zemrę, czekamy. Ciekawe, to boli z ust i szum, no? Tym boli za non-stop, mua. No na kur. Czy kur tu, tu nuk flite, hec më rane i mjule këto, qa është? Unë të ndonë numërin. Zemra, mëso qa është bulizim, pas taj drejto gishtin. Hec, ja, kjo e tëra që po bënë është bulizim. Ja, po më bulizon, ta dini. Po, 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 nuk është hera e parë, është, ta kam shumë herë. Jam të thënë, pra shkët jetë hera e parë e funit. Parë lajmërimet si marrë nga ty. Përsa i për këtë opinionin për mua dhe për sharët për mua, mep, hes. Këto bën e dush, bësha dush, e fut jashtë gjumë tash. Së pregoti qa bëj, o lali. Se ja as kushi këtu. Urdra marrë vetëm nga gaj. Okej, mos ta dëgjoj më që thua hec edhe ike mos fol. Kupton? Jam seriozisht tani. Ajo më thotë se jam prum. Me mua e mylle shtaf. Ma përfundimisht. O, shyshyr. As mos më shifë në sy, ma.